Falenderojmë Allahun të lëshonë në kryusin e qësisë, për shëndetit salavat e selamet, të përbëjmë të toshërit të Allahun, të toshërit të Muhammedit për lëshonë, familës e ti, shobë ti dhe gjithë të të cilët e ndjekin rrugën e ti i derin e ti për e fundë. Të ndërunë, vëzër, e që është ka preokupanë, njerëzimin në kohën e sotit në përgjithësi, po edhe neve muslimanve me një përjashtim të vogël, një përqindje të vogël, është çështja që ka kohë njerëz një frikë e madhe, vazhdimisht diskutohet, vazhdimisht shkruhet, litet, frika që kanë me pas njerëzit që kanë hongër, a kanë pas një aftu shumë, pa dhe të propaganda, jo se to ka nuk ka mjaftu shumë për gjithë ta njerës që janë në përbohën. E që ka arritë me të vërtet një shkaktu njerësve një stres, një ngarkes të madhe. Kjo frikë e që ma e pohë të neve si musliman nuk në shkëm për shtate, nuk në ka hije që me rongë të grocka. Nga se a i cili bjen në këtë kurës që me kapë frika e riskut e furnizimit, ta një pasoja kënë tjera dhe në tërë. A i që e kapë frika që a ka me pasë, a s'ka me pasë, a i tani mua nuk qyrë rrugë, a është e lejume, a s'është e lejume, a bënë, a s'bënë, a i hinë hapë, bikuja si hinë hapë, më nësi veç mundohet me mdirë, me mdirë, me mdirë, kinëse me siguru të apërë. Allah gja shonë unë në jetin 268 surës e Bekërë thëtë, e shëjtonu ja idu kumë lëfatë, o ja morë kumë bilë fahëshe. Shëjtoni, punët i qëka është, mi u përëntu fukaralët në vafëmi, me u shtitutën në pasë, për rezën për furnizimë. E aji që tani bjenë këtë gratë, të frigës, për furnizimin, për rizkon, tani aji që shëtoni, Allah që shumë përpët, atëherë i urdhërë të punë këqia. Ati kër i thutë dikuj që nuk i bjenë zërë pisejt dhe kërë. Pse si bjenë zërë pisejt dhe, po s'ka vakë duhet, duhet me punu, duhet me ngoma si dalës, apë shesht për krize. S'ka vakë. Dhe njëse ka përrojshet gjithë ore me gjithë për në ushë shpirtin me adhërim, në kovak, se të të nga masitarës. Edhe e gjonë që të njëre e shkën të nga masitarës. Dërso shumë tjere përreç ato të dëshonu që ka obligimi për të mire në tina, jo të zotit, hinë hak familjes, hinë hak shëshnijes, e shumë e shumë tjere, të nga masitarës. A i cili merë, korruptohet, e ka rrugën e një akushme, ama korruptohet. Pse korruptohet? Shumë fmi, shumë shpenzime, shumë hargjime, s'pja del një. Dhe qka i ka hi friga tani shëjtoni, i hargjurën rrugë cilat e shtin halë. Ali jo Allah që o përgjohë që në ta, kemi përmena në matin në këtë rasë, për ta shtu është tema. Tu kalu me një vend, dërë me himë e fojnë dyre qatë me masë gjamië. Edhe nuk gjurë kune rritë devën, e gjurë një njëri që të kolegë, e thëtë, a marru devën dhe resultat e gjamië. Ta këmini në takë të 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 Ali i thët ati djallin që të vetë, thë qëkën trek bleje, e e bëdy dërhem, thë qëkën bleje, një kërpesh një litatë. Kur qëka rajt të lypë, bjen në hajnë. Sa është, a një pëllit që është, a një e një të rëgjëmanu, sa është litarit dhe dy dërhem, thë që dy dërhem, e me e dhe e bjen në një, kërë që i rëgjë, thë, subhanallah, litarit i devës dhe. Ja për shkru atë shqicin, qaj që, ja falon me e rujtën. Ka thonë Ali, subhanë Allah, gutët njëri,
gute, me e marë furnizimin në rizkun, po në vend se me po sabën me marë në halal, e merë në haram. A me njën dikush që merë diçka, qka të qitoshte, merë diçka që nuk e ka posë caktu në rizk, qka të mersh, e ke posë caktim, e ke posë rizk, veç dalon apo dhe me marë haram, apo dhe me marë halal. Aja qka sështë e jodja nuk mund është me marë. Ka garantu zotë, qka së të rizk jodë, së mund është me marë. Na përshonë në rrasë të ndryshme një qizime, tu e shti kafshate në gojë, vjenë plume dhe jamer për i dorës. Tu e shti në gojë, jamer, së por rizk i tine. Qa sështë të rizk jodë, së në me. Për këtë du është me koni bindu që ato që e ti rizk, nuk ta me kërkushit. Po mëse ndjek rrugën e haramit, e me marë haram, e ta me dhonë logaritët. Se Allah Gjeshonë e ka garantu. Rizkën e ka po të garantu. Sa që Allah Gjeshonë edhe ati që e mohën zotë, edhe ateisti, që dhe zdo zotë liqë, edhe ati si Allah të fërmizime rizkën. Edhe më muslimonit, veç dalon që ati që sështë musliman, Allah ja e preskën, po si e bereqet në reskën. Nëso ty ka ja edhe reskën e ka e bereqet. Dikush me një rrugë modeste, e kalon mujin, edhe i delon e për me dhonë. Një anë gjitë dërën dikuj. Nëso dikush me ardhë me mija, edhe së ngu. Edhe ne po dikuj ty një post, me post nevoj mija është tri dërën, kja me të. Pse se s'ka bereqet? I ka dhonë Zotë i bërëqet në malin e ti. Allah që në shumë në surën e dhërje, ajet 22-23, thët, o fisseme i rizkukum wa me tu adu. Furnizim ju, rizku ju, Allah po dhërë. Furnizim ju më është në qie, edhe ajo që ka ju ka prëntu. Vazhdo dhe ajet i tjetër, thët, Allah që në shumë, fedo rabbi seme. فَلَوْ رَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌّ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْطِقُونَ Pëtëtë Allah që në shumë, hu po betur, Allah po bombej, pasha zotin e qjerive dhe të tokës, a po di shumë tjedhore, a jemi jashtë qësore? A jemi mes qjerive dhe të tokës? Allah po thëtë, pasha zotin e qjerive dhe të tokës. Kjo është e sigurt, që është e arrisku, është e sigur, sikur që është e sigur që ju flisni. Kanë thonë djetarë, pëse Allah Gjeleshonu hu, kër ka bu bejtë, s'ka thonë, o ilahu s'sele. S'ka thonë, Allah Gjeleshonu, pasha Allahun e qejve dhe tukës, po ka thonë, pasha Zotit e qejve dhe tukës. Se Allah i besoj me që muslimon. Pra, është atje, teuhidu luhije, është një shmeria që veç Allah me rëtër në dhurit. Kjo është për musliman. Ndërsa të uhitur në rubije, një shmeria që Zotë është Zotë, edhe aja të isti që mahon Zotë, edhe aja din që ka Zotë. Për që ata Allah që shumë është betu në Zotë që e besurit edhe muslimonë edhe muslimonë, kërë puna të rrisë. Ibrahim ja më, këtët Allah që shumë, që e të pasan të të mi fërmëzim, aty në që besurit Allah dhe i dike në gjimim. Allah dhe dhe qafirë në kërë që. Kur s'ke nërë ka rizku në qafiri, që shanë në muslima. Po qa? Ka këtë me ditë rëtë kujna jetë. Kone Harun Rashidit ka qenë krizë për mine, edhe një rëmë i një pasunikur, këtë njerëzit në atë krizë. Problem, a i robi ati pasunikur, a i shumë rahatë. Po, kënojnë në qefë. Tha, pëse t'i kështu? Tha, po, ne e fajmë robi filonit. Është pasunek, nëse kom atë dhekë, për çka mu prekupune? Për çka mu sikletonë? Kur ti rabi atina, s'pe ki dhekë, për na që jemë rabë zëtit, rabë të allotë, a do të mu prekupune. E jo tja dhe jemi është diçka tja. Allah për tja dhe për me e kalit një marë shka o që. Për dhe të pegamë e nësa, nëse ju i mështetit një zëtit me mështetit sinqer, ju furnizëm ashtu që i furnizëm shpendë. Dalin me njës të rritura,
barkën e zbrazë, këthejë e mëronje në gogë, këtë botë. Ama nuk ka thonë që rinë shpendë, e presin gatë që mjërë, ja, ja, ato i morin shkoshtë, i morin se vetë, dalin me punu. E ju të rrëve është me dalin me punu, në resur e ki ka këtë. Ka garantu zërë, për këtë ato që shonë në sunën mërë, a jetin 15-18, u e ledhi gjallë e shumën ndo dhe lune, në fenë shufi me rekibje, u e kullu një rizikë. Allahu është ai që ka bëtë tokën të përshtatëshim. Hesni, në vizni në për tokë, punoni, gjallëni, angazhoni, edhe hani pe rizku të zërë. Se rizku, rizku vjenë prej pejtina. E kur Allahu gjë në shonë u, tyja dhe mu, kër e konë borgën e nërës, kër e konë borgën e nërës, a ke dole, a ke punua, a ke angazhu për më zhvillu, kushta ka si e nërës. Po pe nërës, po nërëna ka onë për vetë, se duhet me mojë shpirtin për vetë. Kusha kujdes? Qashtu duhet me konë në rupi? E alë në dy njerë. Qysh se ke posë për okupim, borgën e nërës, ka vjenë në resu, qashtu duhet me konë në dy njerë. Dësh me di që Allah e ka garantur rizkën, qatë ta ka saktu, pa haqë që ato. Ka thonë për gambeje se onë rizkën e një kërëpin, e një kërëpin ma shumë se sot dika. Këto që e ki caktu me ti me vonë, për që ata musu shqetësot, ti me rishko që ti angazhof ti punë, ama rizkën e ti garantur. Ama në senatë si musliman, bim që të groskën, që të gjendje që, me nga ka friga, sigur ata që si janë muslimon, atër ku e kështë një tjetë zërë. Shalë Allah në këmë për tjime që kështë një të në Allah që shonë në si qëtët, e nuk në ubiha, në hatët, në imonë në besin njërë, e kulli ka ubiha edhe në stafirullar, në të stafirullar.